Dalim tani në të tjera zhvillime, do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë nga Spitali Onkologjik me kolegen tonë atje, Gjoana Çallaku. Ka sërish ankesa dhe denoncime për mungesë të shërbimeve në QSUT, por do të flasim edhe për takimin me shefat e QSUT-s që zhvilloi Kryeministri Rama dhe Ministri e Shëndetësisë Koçiu, dhe ku do të mësoj më shumë. Si paraqitet sot situata në Spitalin Onkologjik? A ka radhë në Spitalin Onkologjik gjatë ditës së sotme, çfarë thonë qytetarët dhe ankesat apo denoncimet që ata pothuajse çdo ditë bëjnë për mungesën e shërbimeve në qendrën spitalore universitare Nën Tereza e sidomos në Spitalin Onkologjik. Pothuajse gjatë kësaj jave, gjatë javës që kaloi, por edhe duke nisur nga dita e sotme dhe nga kjo fillim jave, kolegja Gjoana Çallaku së bashku me grupin e xhirimit Report Televizion po ndjek çdo ditë në QSUT dhe sidomos në Spitalin Onkologjik të gjitha shqetësimet e qytetarëve dhe pacientëve, të cilët janë të shumtë për të marrë kujdesin dhe shërbimin shëndetësor, dhe shumica e tyre kuptohet që vinë edhe nga rrethet, nga qytetet e tjera të vendit. Përshëndetje, Gjoana. Nirtil, përshëndetje, unë aktualisht ndodhem e pozicionuar pranë Spitalit Onkologjik në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Në fakt duhet të thënë që prej disa ditësh tashmë, që pas publikimit të skandalit dhe dosjes hetimore tashmë nga prokuroria e Tiranës për skemën e ngritur në Spitalin Onkologjik ku akuzohen mjek, infermier apo koordinator të këtij spitali për shpërdorim detyre, disi duken qytetarët sikur janë më propër të denoncuar rastet e tyre, të cilët kanë pasur edhe ata një eksperiencë të tillë kur janë drejtuar nga mjekët për të marrë shërbim në spitalet private apo klinikat private në vend, apo shqetësime të tjera të cilët çdo ditë më tepër qytetarët po i vuajnë mbi korrizin e tyre. Në fakt ne kemi sjell her pas here e vetë intervista të kryera drejt për së drejti me qytetarët, të cilët presin për orë të tëra të zgjatura pranë spitaleve shtetërore në vend për të marrë shërbim shëndetësor. Të paktën kanë qenë disa denoncime të cilët kanë ardhur në redaksinë e Report Televizion, ku si shqetësim kryesor pacientët vijojnë të sjellin sa i takon mungesës të ilaçeve apo medikamenteve të cilët detyrohen më pas të marrin në rrugë alternative, duke i gjetur vetë, duke i siguruar vetë, pasi ju komunikohet nga stafi mjekësor që për momentin ka mungesë ilaçesh, por ashtu nga ana tjetër kemi mungesë Gjoana, pra kemi mungesë ilaçesh, mungojnë këto që janë kryesore për të shpëtuar jetën e njeriu, apo le të themi jo udhëzohen, po udhëzoheshin, që t'i merrin në vendet tjera. Udhëzoheshin. Udhëzoheshin t'i merrin në vendet e tjera, por sa i takon mungesës së ilaçeve, të paktën ne kemi denoncuar dhe 2-3 ditë më herët kur një pacient e rastisëm pranë ambienteve të onkologjikut dhe doli duke thënë nga ambientet e këtij spitali që për momentin mungonte medikamenti Fezgo, që ishte medikament kryesor sa i takon në diagnostikimit pasi mori vesh që ishte me kancer të gjirit, por në fakt denoncimi i mungesës së ilaçeve ka qenë i kahershëm në këtë spital pasi prej disa kohësh pacientët ankohen për mungesë medikamentesh her pas here, po ashtu ankohen dhe kur ka pasur raste të tjera mos funksionimit të pajisjeve apo të marrjes së shërbimeve të tjera. Në fakt duhet të cilësoj të paktën dhe në fundjavën e tanishme ne denoncuam një tjetër rast, në fakt që pas denoncimit të Report Televizion me njëherë u gjetë zgjidhja ku prej një jave pacientët në këtë spital nuk merrnin terapinë radioaktive të rrezëve të jashtme për shkak se dera e bunkerit ku ishte vendosur pajisja në fjal ishte e prishur, pra dhe nuk mund të merrnin shërbim shëndetësor, dhe më pas denoncimit të Report Televizion u vunë në funksion dhe ky shërbim, por në fakt nga ana tjetër ne kemi ndjekur dhe denoncimet të qytetarëve të cilët për shkak të vonesës për të pritur në listën e pritjes për marrjen e ekzaminimeve, qoftë një skaner apo një rezonancë, ata janë detyruar për shkak të gjendjes shëndetësore në të cilën ata ndodheshin për t'u drejtuar klinikave private apo spitaleve private të vendit për të marrë shërbim sa më shpejt e mundur dhe mos me pritur listat e gjata të radhave në pritje. Në fakt këto kanë qenë disa nga denoncimet e qytetarëve, por mos e përsëritur më pas edhe orët e gjata të cilët presin pranë spitalit për shkak se onkologjiku është i vetmi spital publik në vend ku pret qytetarët nga çdo cep i Shqipërisë për të marrë shërbim për shkak të sëmundjave të cilët janë të diagnostikuar me kancer apo me tumore të ndryshme. Çfarë thonë qytetarët në prononcimet që ju keni marrë? Ka një farë reflektimi, le të themi, në Spitalin Onkologjik? Janë shkundur pas kësaj që ndodhi?
Në fakt po, ne nuk mund të mohojmë dhe raste të tjera në fakt ku veç qytetarët janë shprehur që ka dhe mjek apo infermier apo stafi mjekësor, të cilët nga ana tjetër bëjnë një punë të pastër dhe një punë dinjitoze. Pasi ka dhe qytetarë të cilët shprehen disi më të lumtur nga eksperienca që ata kanë pasur, eksperiencat e tyre të cilët ata i kanë treguar, pra kanë lënë të nënkuptuar që personat të cilët akuzohen tashmë dhe po hetohen nga prokuroria e Tiranës nuk mundet kurrësisht të njollosin bluzat e bardha dhe mundin e tyre, pavarësisht të shqetësimet konkretisht të pacientëve shkojnë ku drejt të mungesës të infrastrukturës në këto spitalet, pastaj edhe për rastet në fjalë që ne i kemi thënë dhe herë të tjera, pra edhe në lidhje me personat të cilët po hetohen, kemi pasur vetë denoncime të qytetarëve të cilët kanë sjellë historitë e tyre konkretisht për mjekun Edmond Gashi, ku kanë thënë për redaksinë e televizionit Report Televizion që kanë dalë jashtë klinikës së tij private edhe pa hequr tubat, të cilës u rrjedhte plaga pas operacionit, por ashtu kemi pasur dhe pacientë të tjerë të cilët nuk kanë pasur një eksperiencë të mirë konkretisht me doktorin në fjalë. Në fakt unë doja të ndalesha pak edhe tek takimi i ditës së sotme ku kryeministri i vendit Edi Rama së bashku me ministren e shëndetësisë Albana Kociun kanë mbajtur, kanë zhvilluar një takim pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza me shefat e shërbimeve të këtij spitali. Në fakt kemi parë kryeministin Rama, i cili është treguar jashtë për kundrejt bluzave të bardha, duke thënë që rritja e pagave kohët e fundit dhe gjithçka investim tek bluzat e bardha tek tatë fundit ka ardhur si pasojë taksave e taksapaguesve të pacientëve dhe qytetarëve shqiptar, pra nga ana tjetër duke u kërkuar që të shërbejnë me dinjitet dhe të jenë shërbëtor të tyre, thënë ndryshe, pasi sipas kryeministrit Rama janë pagat edhe taksat e qytetarëve ata të cilët paguajnë dhe xhepat e bluzave të bardha. Nga ana tjetër, sa i takon skemës së ngritur korruptive në këtë spital, të cilët ditët e fundit ka ngjallur mjaft reagime publike, kryeministri Rama ka konsideruar si përgjegjësi individuale kundrejt bluzave të bardha dhe duke thënë që është një akt kriminal dhe çnjerëzor nëse kjo rezulton që pra mjekët të dërgonin pacientët kundrejt klinikave private për të zhvatur apo kundrejt në stak të klinikës private të doktorit Edmond Gashi, ndërsa ministrja Kociu ka thënë që do ketë ndryshime në ligjin ndryshime ligjore në urdhrin e mjekëve, pasi duhet përcaktuar një herë mirë të cilët mjekët të cilët punojnë në sektorin publik nuk mundet kurrësisht të shërbejnë edhe në klinika private të tyre apo në klinika të tjera private pa pasur një autorizim dhe një leje dhe pa u vendosur në dijeni qoftë titullari i shërbimit ku ata janë apo vetë ministria e shëndetësisë. Pra kanë qenë këto disa nga deklaratat të cilët ditën e sotme kanë deklaruar vetë kryeministri Rama por ashtu edhe zonja Kociu. Në fakt dua të theksoj që ditën e sotme rreth orës 19:00 do mbahet edhe protesta e dytë në rrugën e Kavajës përpara Ministrisë së Shëndetësisë, e thirrur kjo protestë nga qytetarë dhe aktivistë të shoqërisë civile, të cilët kërkojnë dinjitet dhe kërkojnë të respektohen çdo e drejtë shëndetësore në ambientet e spitaleve publike, pra që edhe pacientët, njerëzit të gjithë të munden të marrin mjekësinë ashtu siç e meritojnë, pra shërbimin shëndetësor. Faleminderit Joana, do të jemi sërish me ju në të tjera lidhje të drejtë për drejta gjatë ditës sot, nëse do të ketë zhvillime, do ndjekim edhe një prej pacientëve që ju keni marrë në intervistë pak minuta më parë. Për çfarë jeni drejtuar spitalit? Sot unë kam marrë me përgjigjen e skanerit. Ku e bërë skanerin? Në Durrës. Në spitalin publik apo privat? Jo, në shtet. Me çfarë diagnoze jeni? Nga se... Kancer në gjoks. Jo me operume. Për sa vitesh? Po bënë një 3-4 muaj tani që jam operuar. Operacionin ku e keni kryer? Në Durrës. Në spitalin publik apo privat? Në shtet. E ka shkuar çdo gjë okay? Çdo gjë okay ka shkuar. Keni pasur ndonjëherë mungesë medikamentesh, mungesë ilaçesh? Kemi pas vëllain. Nga pamundësia, nga pa punë pas njëherë. Mundësimi i marrë s'kan. Të kanë thënë mjekët në spital që është në mungesë? Po. Çfarë ke bërë ti? Ku i ke gjetur? Si i ke siguruar? Apo nuk i ke marrë fare? Si ka marrë, se në erë mundësi nuk e kishe që ti blia. Po ju, ja thonit mjekut që nuk ka mundësi ti blej. Çfarë thonte? Mjekut, kam thonë ndihë një kembi, në skem, bas i gjo nuk më kanë letë. Kam një vit e ca me këtë lojsë mundje. Pa punjëm, burin se kam, kush me punu s'ka, shpimi që ra, gjitha janë.
as vetë se di si dhe shkoj puna. Borç, ja, tani i kam marë borç, as vetë nuk e di ku di gjelekit, ja që i farmacistë. Rezet ku i bëndi, këtu apo në Durrës? Tani jam rezet këtu. Në Durrës vendosa nga që nuk isha mundësin nga ekonomia financiare, s'kisha mundësi marë lartë e poshtë, edhe vendosa që ti bëja në Durrës. Edhe kimioterapijat në Durrës i kam bërë. Si kanë shku kimioterapijat në Durrës? Keni pasur probleme me aparaturat? Shumë mirë, shumë mirë. Po po prisni në radha, po? Po. Ka rastisur herë të tjera që të vini dhe të mos merrni shërbim brenda ditës, ndoshta do ju duhet shumë kohë të prisni. Zakonisht sa orë prisni për të marrë shërbim këtu? Presim vëllai orë 2 po,